Pse s'gëzon, po ku të gëzoj? M'i kanë kujtu gjithë çmimet o Laerti, Ria, nuk e gëzoja dot një çmim. Po nuk e gëzoja pra, se mi. Prandaj jam njeri që po pra, tërhiqem. Po pra, dhe ç'ndodhi sot? Po ndodhi ajo që duhet pra, ndodhte. I thash Gjestit në një moment, kur doli Gjesti emocionale që duam të bëhemi racionale për të mbrojt anën tonë emocionale. Filloi prime. Kjo është gjithë filozofia, por në fund ngelemi këto që jemi. Filloi prime i them Gjestit. Jemi 2-0. E bab tha qeshi. Vajtët ju jashtë, fiton Gjesti. I thash Gjest sa jemi. Ku, tha, çka, ku? I thash jemi 3-0. A, e, qeshi. Del ti, 4-0, më fal, domethënë, si mo të duket gjë e pakët, mor gjithë publiku ka besuar ne, e kupton? Na ka besuar ne publiku, mo. Sepse publiku shef live stream, shef dinamikat tona gjithë ditës dhe thot, jo mo, jo, nuk ka këtu do një llahtar të madhe. E. Po pra po e kanë parë që ne të shënë ne aq sa kemi nejt bashkë, kemi qenë edhe kokë në kokë me njëri tjetrin, me debate të forta, që do të thotë, vërtet kemi nejt bashkë, po pisliqe s'kemi bërë. Po, jo, ne s'kemi gjëra me i stis ato që janë thënë. Ne s'kemi bërë debate, për shembull, jo debate, ne s'kemi bërë, si të them, histori të stisura që të themi nomino këtë, nomino atë, jo, nomino këtë, nomino atë. Po i ka parë publiku, s'ka nevojë më, kemi bërë ne këtë. Po aty them Ne pra, kur ka qenë aty puna kam për t'i parë. rënë njëri tjetrit, i kemi rënë, ashtu siç e kemi menduar ne, dhe kemi drejt, po. Po, more. Po mo, përplasin mendimesh. Unë e mendoj ndryshe, ti ke thënë ndryshe, unë e kam thënë po pra, ndryshe. Dhe mendoj që kjo Por kam ka pas qenë.